Unë jam Charles Bronson. Unë jam Jill Island. Katastrofat qofshin natyrale, qofshin të shkaktuara nga sensi shkatrimtar i njeriut, godasin me gjithë forcën e tyre shoqërinë tonë. Ato papritur zbulojnë dobësinë e jetës dhe nxjerrin në pa aspektin më të mirë dhe më të keq të personalitetit ton. Katastrofat nuk kanë respekt për njerëzit apo vendet. Ato janë makthet tona të bëra realitet. Kemi nevojë për ndihmën e policisë për të evakuar këta njerëz. Do të humbasim këto njësitë nëse nuk i nxjerrim çikun. Na duhen disa njësi të lëvizshme. Na duhen kamion në Roskome, Shalom, Bel Air, Stradella, kudo. Marri, e gjithë pjesa e fundit e digës tani po shkatërrohet. Rezervuari po rrjedh i lirë dhe nuk dihet se ku do të përfundojë. Duhen lajmëruar që të gjithë. U thash njerëzve të largoheshin, të ecnin përmes korridorit drejt kopshit dhe jashtë ndërtesës. Nuk u thash përse, se nuk doja ta dinin që kishte rënë zjarr, pasi do t'i kapte paniku. Një pamje vërtet e dëshpëruar kushte e krenarinë e flotës italiane teksa zhduket këtu në Oqeanin Atlantik. Për disa besime të vjetra, prova e zjarrit është prova supreme e kurajës, cilën e kalojnë vetëm mëtrimat. Sot ka ende njerëz që duhet ta kalojnë provën e zjarrit, jo sepse zgjedhin, por për shkak të rrethanave tragjike. Për ta ashtuesi edhe për njerëzit e dikurshëm, përballja me zjarrin është një sfidë e rrezikshme dhe vën provë kurajën. Bel Airi, një nga lagjet më të pasura të botës, ndodhet në shpatet e kodrave të Los Angeles. Në nëntor të vitit 1961, këtu nuk kishte rënë shi për 9 muaj. Santa Ana apo Era e Djallit frynte nga shkretëtira me 90 km/h edhe linte pas një thatësirë mbi kodrat e qytetit. Ishte ideale për rënien e zjarrit. Për patrullën e shtëpive dhe gjithë njësitë e tjera. Po ju raportojmë një zjarr në shkurrat e zonës malore. 6 nëntor, ora 8 e mëngjesit. Një zjarr ndizet kur kova një buldozeri godet një shkëmbë dhe shkakton një shkëndij. Zjarri po digjet në anën lindore drejt Beverly Glenit. Është krejtësisht jashtë kontrollit. Mund të ngjitet në majën e Mulhollandit. Do të më duhen 3 zjarfikës në Mulholland. Zjarfikësit 41, 45, 46 dhe 67 e janë me njërë në Mulholland. Të shtyra nga era, flakët konsumonin 5 hektar tokë në minutë. Shkurrat e thata ndizeshin si karburant. Brenda disa minutash, 54 zjarfikse të gjithë kontesë Los Angelesit u aktivizuan. Banorët e 2000 shtëpive që gjendeshin në rrugën e zjarrit u shtyn drejt evakuimit. Zjarri po afrohet shtëpive të Bel Airit dhe ka mundësi të djegë edhe disa ndërtesa në Shalom. Na duhen disa njësi të lëvizshme këtu. Na duhen kamion në Roskome, Shalom, Bel Air, Stradella, kudo. Po dërdojmë të gjithë njerëzit. Na duhet ndihma e policisë për të evakuar këta njerëz. Do të humbasim njerëz nëse nuk i nxjerrim jashtë zonës. Në rrugën e zjarrit gjendeshin edhe 6 shkolla. Prindrit nuk po arrinin të merrnin fëmijët sepse ishin ngritur postbllokje. Në rrugë qarkullonin vetëm makinat e urgjencës. Megjithatë, zjarfikësit ndalohen nga lumi i njerëzve që po evakuoheshin. Këtu kemi Ted Henryn që vendosi të qëndronte për të shpëtuar shtëpinë. Përse nuk u largove kur u afrua zjarri pranë shtëpisë tënde?
Nuk ika sepse kur gruaja po largohej i thash ne jetojmë në majtë të Kodrës në Bel Air dhe nuk dua të dëgjoj gjithë jetën duke më thënë se po të qëndroja mund të kisha shpëtuar shtëpinë. I thash ti ik ndërsa unë po qëndroj. Çfarë bëre për ta mbrojtur shtëpinë nga zjarri? Do doja të kisha bërë më shumë, po kur erdhi momenti për të bërë diçka, bëra gjën më të logjikshme. Mora një zorë me cilën u isnim kopshtin, unë gjita në çati dhe vendosa të lak tjegullat e çatisë. Çfarë të bëri të largoheshe pastaj? Kur isha në çati pash një shtëpi të vogël rreth 60 metra larg shtëpisë tonë kur mori zjarr. Pash zjarrin se si e përpiu shtëpinë brenda 5 minutash. Pikërisht në atë moment uji iku, sikur ta kishte mbyllur njeri. Nuk kisha ujë dhe s'më dukej se po bëja ndonjë gjë të madhe mbi çati. Në atë kohë pash një grua plak që jetonte një rrugë larg nesh. Ja dija emrin, por nuk e njihja nga afër. Ajo vraponte në për rrugë dhe dukej si e çmendur. U përpoqja ta qetësoja dhe i thash se mendoja se ne nuk ishim në rrezik. I sugjerova të shkonim te pishina sepse shtëpitë nuk mund t'i shpëtonim. Kjo ishte më së qartë. Shkuam në anën e cekët të pishinës dhe u futëm në ujë deri në mes. Pastaj pam se si vazhduan ngjarjet. Waist high and observed the proceedings from then on. Well, it took about I suppose a full U desh një orë që shtëpia të digjej dhe ju mund të thoni përse nuk dole nga pishina dhe të largoheshe kur situata u bë rrezikshme. Por pasi mora vendimin për të qëndruar, nuk mund të largohesha më sepse s'kisha ku të shkoja. Qëndrova aty derisa u shua zjarri. Pash mbi Bel Air dhe para meje u shfaq një pamje që është e pamundur të harrosh. 450 shtëpi digjeshin me flakët deri në qiell. Pemë digjeshin sikur do të ndiznin qiellin dhe kishte tyme stuhi erë nxehtë. Ishte si një pamje e nxjerrë nga ferri i Dantes. Just like a scene out of Dante's Inferno, I presume. Erërat e forta i ngritën flakat 45 metra në ajër, duke ndezur ndërtesat të tjera. Temperatura shkoi disa mijëra gradë, edhe kjo shkaktoi stuhi zjarri. Shtëpitë shpërthyen nga nxehtësia e madhe. Dërgoni një zjarr fikse në cepin verilin dorë të rezervuarit, atje ku duket zjarri nga rruga. Nëse nuk e ndalim zjarrin atje, do të kalojë në Beverly Glen. Na duhet ndihmë nga ajri. Dërgojeni tani. Helikopterët erdhën dhe derdhën mbi shtëpitë që digjeshin një solucion të kripur, por nuk arritën të ndalin zjarrin që u përhap në komunitetin aty pranë. Përmes Beverly Glenit, në lindje, më duket pa rezultat. Po bëjmë sa mundemi, nuk kemi asgjë. Ka fjalë për zjarr kudo, edhe këtu. Zjarri po përhapet në bulevardin Sepulveda Tagertail. Ky është numri 9 në majtë Kenter Canyonit. 3 shtëpi u dogjen. Mbaroi uji. Do të digjen 50 deri në 100 shtëpi nëse ndihmat nuk vijnë. Bëni ç'të mundeni. Nëse nuk vijnë kompanitë që të merren me shtëpitë, do të digjen shumë të tjera në Roscommon. A ka më zjarr fikse në Los Angelesin perëndimor apo në qendër? Po vijnë. Ndërsa zjarfikset e tjera afroheshin, një tjetër zjarr shpërtheu 11 kilometra në perëndim, në kanionin Topanga. Zjarr që kërcënonte të diqte çdo gjë deri në oqeanin paqësor. Në mbrëmje rezervat e ujit u ulën shumë dhe zjarrfiksve po u mbaronte lënda e parë në luftën me zjarrin. Në mëngjesin vjen edhe mundësia e parë e fikjes së zjarrit. Era e djallit të ra. 24 orë pasi filloi, zjarri në Bel Air nisi të fikej.
U dogjën 5.600 hektar tokë dhe 500 shtëpi. Ky zjarr ishte katastrofa më e madhe në Kaliforni që nga tërmeti i San Franciscos në vitin 1906. Megjithse humbjet në prona kapën shifrën $40 milion, asnjëri nuk vdiq. Komuniteti u rindërtua dhe banorët e Belerit e kaluan provën e zjarrit. Pas pak, vdekja i një transoqeaniku luksoz në Atlantik, tragjedia e Andrea Dorias. Jemi rrugës për në vendin ku përplas transoqeaniku italian Andrea Doria dhe anija suedeze Stockholm. Ndërsa afrohemi, pamja që shohim është dëshpëruese. Krenaria e flotës italiane përfundoset në Oqeanin Atlantik. Gjëja më romantike në verë është një udhëtim në oqean. Ditë të gjata në diell, net festive e të shkujdesura. Eleganca e një hoteli luksoz që lundron. Një ëndër e vërtet. Por një natë vere të vitit 1956, kjo ëndër u kthye në mak. 18 korrik 1956. Me një dolli nga kapiteni i saj, Piero Calami, anija italiane Andrea Doria niset nga Napoli drejt New Yorkut. Broshura e anijes premton për 1134 pasagerët e saj thënien: një mënyrë krejtësisht e ndryshme jetese, edhe më e mirë se çdo gjë tjetër. Një përvojë që nuk do të harroni për sa kohë të jetoni. Për 8 ditë Andrea Doria dhuroi kënaqësitë e premtuara. Më 25 korrik, anija është vetëm një ditë larg destinacionit. Në orën 2:40 të pasdites, anija në rrethoi një mjegull e dendur. Kapiteni urdhëroi mbylljen e dyerve të kompartimenteve. Ai uli edhe shpejtësinë e anijes, por jo aq sa e kërkonin rregullat. Në orën 10:40, radari Andrea Dorias dalloi një objekt tjetër. Ishte një anije në lëvizje, vetëm 24 km larg. Anija Stockholm ishte më e vogël dhe më e ngadalë se Andrea Doria, por bashi i saj ishte shumë i fortë, i përgatitur për të duruar dëborën e fortë skandinave. Mjegulla rreth Andrea Dorias u bë edhe më e dendur. Në orën 11 të natës, anija italiane u kthye majtas. Anija tjetër ishte rreth 2.5 km larg. Në ndirek, pasagerët festonin natën e fundit në det. Roja bregdetare amerikane dhe të gjitha anijet e tjera aty pranë u lajmëruan për aksidentin e Andrea Dorias. Në anije ishte edhe një nënere italiane me vajzën 3 vjeçare e cila do të bashkohej me të shoqin në Amerikë. Liliana Hughes, ku ishit kur ndodhi përplasja? Po mbaja vajzën. Në anije kishte shumë rëmuj, panik, ulërima dhe njerëz të plagosur. Po përpiqeshin të ngjiteshin në kuvert? Njerëzit u ngjitën në kuvert, por nuk e di se si. Disa njerëz në kuvert na pan dhe krijuan një zinxhir njerëzor, që aty u ngjitëm edhe ne në kuvert. Ishte panik i papritur. And from there, we crawl up, to the deck. And I started getting panic. Ai kishte vajzën me vete. Gjatë gjithë kohës se kisha vajzën të kapur prej krahu afër vetes. Asnjëherë nuk mendova ta ulja poshtë, as edhe për një sekond. Varka e shpëtimit kaloi pranesh dhe shkoi në anën tjetër të anijes te klasi i parë. Por kishte litar të gjatë dhe të lidhur te parmakut e anijes. There was ropes, long ropes, and tied to the rail of the ship. E lidha Marian me një litar dhe ulën poshtë, por në mes të rrugës nisi të qante. Nuk donte të largohej, donte të kthehej.
nisi të ulërinte të më thëriste. E dija që do të binte në ujë. Hoqa gjaketën dhe rëshkita mbi parmak. Njerëzit përpiqeshin të më mbanin, thonin mos u hidh, por kërceva dhe ishte një kërcim i madh. Men give me the jacket and some other people try to hold me back. Said don't. I jump anyway. And it was a big jump. Mu duk si një përjetësi. Rash në ujë dhe mendova se nuk do të dilja më. Notova, derisa arrita të dilja në sipërfaqe. Më në fund, arrita të prekja Marian dhe e vendosa mbi shpatulla. Ajo më rrëshkiste dhe nuk donte të mbahej fort. Water, I touched Maria. Somehow I turned her around, I put her on my shoulder. It was very slippery. I keep she slip away. She don't want to. Pas pak nisi të qante e të ulërinte. Pastaj u afrua varka e shpëtimit. Ishte varka që kisha parë pak më parë. Unë ndjeva shumë mirë kur erdhën të merrnin Marian. And I felt very, very, very good. And when they come over, they took Marian. Unë jam John Pillman, reporteri Daily News. Jemi rrugës për të raportuar mbi përplasjen midis transoqeanikut italian Andrea Doria dhe anijes suedeze Stockholm, përplasje që ndodhi natën e shkuar rreth 72 kilometra në juglindje të Nantucketit. I afrohemi një pamje e vërtet të dëshpëruar. Krenaria e flotës italiane, anija luksoze 29.000 tonëshe Andrea Doria, po fundoset në oqeanin Atlantik. Megjithse 15 metra nga bashi anije Stockholmu shkatrua, anija ende lundronte. 545 të mbjetuar nga Andrea Doria shkuan në atë anije. Anija Île-de-France shpëtoi mbi 700 njerëz. Të mbjetuarit u dërguan në një vend të sigurt. Vetëm kur u pa qartë se anija italiane nuk mund të tërhiqej në ujëra të cekta, kapiteni Kalami pranoi ta braktiste atë. Ai mendoi se ishte njeriu i fundit që po largohej, por mbi anije ishte ende një pasagjer që kishte pirë një ilaç gjumi dhe fjeti. Jo vetëm gjatë përplasjes, por edhe gjatë 5 orëve të evakuimit. Ai ishte Robert Lee Hudson. Shortly after 5 in the morning, I woke. Then I could hear the water sloshing around my room. And I knew there was O zgjova rreth orës 5 dhe dëgjova ujin që përplasej në dhomën time. Aty e kuptova se kishte ndodhur diçka. Arria të shihja një dritë të zbet nga generatori i urgjencës. Këtë e dije sepse isha detar vet. Dola në korridor dhe shkova të thras për ndihmë. Nuk më dëgjoi njeri dhe aty e kuptova sa i qetë ishte anija, si e vdekur. Shkon të flesh në anije kur 1500 njerëz qarkullojnë në kuvert edhe ngrihesh e sheh motorët të fikur dhe gjithë pasagjerët të larguar. Ishte vendi më i qetë në botë, si anije fantaz. The engine stopped and all those passengers gone. That is the quietest place on earth. It's like a ghost ship. Si zbrite nga anija? U përpoqja të zbrisja nga ana e ulët e anijes dhe shpresoja të gjeja dikë të më ndihmonte. Aty erdhi një dallgë e madhe që më përplasi dhe forca thithëse e anijes më mori poshtë. And the suction from the ship just sucked me right under. Ishte ulur poshtë për të ndihmuar njerëzit të zbrisnin. Aty pash barkën e një anijeje tjetër dhe vazhdova të ulëria drejt tyre, derisa më dëgjuan dhe e drejtuan projektorin nga unë. E dinin që shpresa e vetme ishte të vinin dhe të më merrnin. They knew that my only hope was for them to come get me. Nga kuverte e anijes Stockholm, stafi anijes italiane e pa teksa fundosej. 11 orë pas aksidentit, Andrea Doria u fundos. Anija nuk arriti kurrë në New York. Të afërmit dhe miqtë e pasagjerëve vetëm prisnin e luteshin që të afërmit e tyre të kishin mbijetuar. Të mbijetuarit e parë arritën në New York me anijen Île-de-France, pjesa tjetër me 5 anije të tjera. Anija e fundit që erdhi ishte Stockholmi.
Mes njerëzve që prisnin me padurim në mol ishte edhe aktoria Ruth Roman. Pasagjere në Andrea Doria, ajo arriti të hipte në Ile-de-France, por u nda nga djali i saj i vogël gjatë rrëmujës. Ajo shpresonte që ai të ishte tek anija Stockholm. Pjesën më të madhe të njerëzve, pritja mbaroi. Dyzet e 6 pasagerë të anijes Andrea Doria dhe 5 marinarë të Stockholmit vdiqën. Familjet e tyre pritën më kot. Shkaku i tragjedisë nuk do të mësohet kurrë dhe hetimet dolën pa rezultate. Kjo çështje nuk shkoi kurrë në gjyq. Përplasja e Andrea Dorias dhe Stockholmit do të mbahet mend në histori si një prej katastrofave më të pashpjegueshme, ndërsa shpëtimi i njerëzve si një ndër më të suksesshmit. Unë jam britanike, por tani po vi nga ishulli i Maltës. U martova me profesor Pikun më 18 prill. Në anije kisha gjithë plaçkat e mia. Isha një nuse e lumtur gati për të ngritur shtëpi. Kisha rroba të bukura, stoli të bukura familjare dhe sende argjenti. Tani humba të gjitha. Kam vetëm këtë. Asgjë tjetër, as çantë. Humba gjithë dokumentet të çdo gjë. Kam tim shoq, vetëm kaq. E pash foshnjë në ujë dhe kërceva nga anija. Hoqa xhaketën dhe u hodha në ujë 2 herë për të kapur vajzën. E mora vajzën nga ujë dhe ju afrova barkës. Ju po vini tek bashkëshorti juaj në Shtetet e Bashkuara. Ai duhet të ketë qenë shumë i shqetësuar për ju dhe vajzën tuaj. Ai duhet të vinte të më merrte në molin 84 në New York. Një shok e zgjoi herët rreth orës 2 ose 3 të mëngjesit dhe i tha: "Ania po fundoset." Im shoq nuk e besoi. Kujtoi se ishte shaka dhe i tha: "Më lër të qetë, duhet të fles sepse do të zgjohem herët. Duhet të shkoj të marr gruan dhe fëmijën në mëngjes." Në mëngjes, ai ndezi radion ku çdo mëngjes për 20 minuta lexonin buletinin e lajmeve. Aty dëgjoi se ç'kishte ndodhur. Nuk e kishin emrin tim te lista e pasagerëve të mbijetuar, kishin vetëm të vajzës. Dhe ai mendoi se kisha vdekur. Kur arritëm në New York, ai u trondit kur më pa bashkë me vajzën. In shock to see me and our daughter, you know. Pas pak do të shihni se ç'ndodh brenda një aeroplani të prishur. Numri 943, 1 minutë nga përplasja. 1 minutë. Pas pak tymi dhe paniku kombinohen për të shkaktuar një tragjedi në një klub nate. Ndër katastrofat, më të tmerrshmet janë ato që na zënë në befasi, ndërsa çlodhemi dhe qetësohemi. Superklubi i Beverly Hillsit është arena e gjithkombit. Superklubi i Beverly Hillsit në Southgate të Kentuckit është një ndër klubet më të mëdha të perëndimit mesëm. Një arenë spektakli e zbukuruar me lukse dhe shumë e reklamuar. Vetëm 8 minuta larg Cincinnati. Aty ka muzikë vallëzimi që luhet nga orkestra e Beverly Hillsit. Më 28 maj të vitit 1977, 2600 klientë mbushnin në këtë strukturë të stërmadhe. Salla e madhe e kabares është e mbushur dhe njerëzit presin John Davidsonin. Disa minuta përpara shfaqjes, zjarri e kthen aktivitetin në tragjedinë më të rëndë të klubeve të natës, që nga koha kur u doq klubi Coconut Grove në Boston në vitin 1942. Në orën 8:45 minuta, punonjësit vunë rretym në muret e sallës Zebra, që ishte bosh. Ata provuan të shuanin me fiksin e zjarrit pa e ditur që ai ishte prapur përmes tavaneve të varura të çatis. Zjarrfiksit thirren pas 15 minutash. Gjatë kësaj kohe, flakët ishin përhapur në tubat e ujit dhe ventilatorët. Zjarrfiksit erdhën me vonesë dhe ndërtesa u kthye në ferr.
Vendi është i mbytur nga flakët. Zjarfikësit thonë se s'ka dyshim për të dhe nuk ka mënyrë për ta kontrolluar tani. Zjarri ka përfshirë gjithë ndërtesën. Nuk e kënë se ishim brenda, kur dha ky lajm, nuk e kishim iden se sa serioz ishte zjarri dhe njerëzit po dilnin me ngadalë. Kjo ishte një gjë e mirë, sepse po ta dinin se sa serioze ishte gjendja. Pjesa më e madhe e tyre do të vdiste. Ishim shumë pranë derës, rreth 4 deri 5 metra larg daljes dhe dolëm për 30 sekonda. Kisha vetëm 1 minutë e gjysmë që kisha dalë kur flakët shpërthyen në derën nga e cila dola dhe bllokuan njerëzit që po përpiqeshin të dilnin. 164 njerëz vdiqën brenda. Pjesa më e madhe u mbytën nga tymi ose u helmuan nga gazrat, të cilat u çliruan prej dekorimeve plastike që u doqën. Gjatë viteve klubi ishte zmadhuar. Ishin mbyllur dalje dhe ishin krijuar korridore dhe labirinte që të çonin në dhoma të tjera që diqeshin. Kaq shpejt u përhap zjarri, sa disa njerëz u gjetën nëpër tavolina. Shumë të tjerë do të kishin vdekur, po të mos kishte qenë kamareri 18 vjeçar Walter Bailey. Walter, si e zbulove zjarrin? Ndodhesha pranë sallës së kabares dhe një kamarere erdhi dhe më tha se salla Zebra kishte marrë flak. Vrapova përmes skenës dhe u ktheva nga publiku duke i treguar daljen në njërin nga dhomat e pasme. U thash që nuk kishte arsye të trembeshin, por kishim një zjarr të vogël para ndërtesës dhe nuk duhet të dilnin nga pjesa e përparme. Si reaguan njerëzit pas deklarimit tuaj? Ndërsa po ikja nga skena, njerëzit ishin ende aty dhe më shihnin me mosbesim. Shumë njerëz menduan se ky numër ishte pjesë e numrave komik dhe pas pak do të kishte ndonjë batut. Shumë vdekje ndodhen si pasojë e panikut. Kur nisën të trembeshin njerëzit? Kur dola nga dhoma nisa të largohesha dhe një nga 3 dyert nga të cilat po dilnin njerëzit ishte e mbyllur. U përpoqja ta hapja por nuk munda. U ktheva prap në sallën Zebra për të parë në ishte shuar zjarri që të kthenim sërish njerëzit. Shkova drejt sallës, por ndërsa isha në mes korridorit, një re e madhe tymi doli nga cepi dhe erdhi drejt meje me shumë shpejtësi. Ju drejtova daljes dhe u futa në radhë me të tjerët. Një burë e pare në tymi dhe ulëriu ka rënë zjarr, dilni të gjithë. Të gjithë nxituan drejt derës në panik. Pas pak e kuptova që arsyeja kryesore pse shumë njerëz ngecën te dera e daljes ishte pozicioni i keq i saj. Dikush kishte ngecur në derë sepse një prej kanatave ishte hapur me forcë dhe kjo e bllokoi daljen. Të gjithë u penguan nga ky personi dhe u bën pirk. Kjo e bëri të pamundur daljen. Ju arritët të ndihmoni disa prej njerëzve në sallën e kabares. Si e bët këtë? Po qëndroja në kopësht dhe pash dikë që po ndihmonte të tjerët të dilnin. U tregonte si të dilnin dhe ai më kërkoi ta ndihmoja. Shkova me të dhe pash tymin që ishte bërë shumë i dëndur. Nuk arrija të shihja asgjë. Aty kishte shumë njerëz të mbledhur bashkë. Nisëm të tërhiqnim njerëzit dhe t'i nxjerrnim jashtë. Disa prej tyre ishin pa ndjenja. Si u ndjet personalisht që ishit pjesë e rëndësishme e kësaj tragjedie? Isha i shqetësuar, mos kisha gabuar. U shqetësova për vdekjet e njerëzve. Por me përgjegjësinë e pastrimit të sallave, shpëtova shumë njerëz. Megjithatë, në të njëjtën kohë u ndjeva përgjegjës që gjithë ata njerëz vdiqën. Kam vrarë shumë herë mendje nëse kishte ndonjë metodë tjetër që mund të kisha përdorur, një mënyrë më të mirë për të shpëtuar të gjithë njerëzit. 3 morgje të përkohshme u ngritën menjëherë. U ngritën në një shkollë, në një depo armësh dhe në një klub veteranësh. Tu ata që ishin mbledhur një natë më parë për të festuar një dasëm, një ditëlindje apo thjesht për kënaqësi. Tani vinin të identifikonin trupat e djegur të të afërmve. Nuk ka asnjë mënyrë për të zbutur tronditjen. Që nga zjarri në Kentucky, kodet kundër zjarrit janë forcuar, por një zjarfikës paralajmëron. Klube të tilla, gati për të djegur, ka në të gjithë shtetet e bashkuara. Ishte e pamundur që një kamera të regjistronte historinë të cilën do të ndiqni pas pak.
Ndërsa përfundimet u fiksua në film saktësisht ashtu siç ndodhen, pjesën tjetër të ndodhive e kemi sjellë në jetë nëpërmjet rindërtimit të ngjarjeve. Dhe kështu arritëm të rikrijojmë atë që i ndodhi kapiten Augut dhe pasagjerëve të fluturimit 943. 15 tetor 1956. Fluturimi Pan-Amerikan 943 niset nga Honoluluja drejt San Franciscos. Në komandë është kapiteni Richard Aug. Në mes të fluturimit, aeroplani ngrihet nga lartësia 4.000 metra në 6.300 metra. Gjatë ngjitjes, ndërsa fuqia e motorit u ndryshua, u mre një tingull shumë të fortë që vinte nga ana e majtë e aeroplanit. Takometri numër 1 tregonte një rritje të fuqishme në xhirot e motorit parë dhe ishte qartë se kishte probleme. Gjëja e parë që më shkoi në mendje ishte prania e rojës bregdetare, jo shumë larg nesh. Ishim në mes të rrugës nga Honoluluja në San Francisco. Ai duhet të merrte një vendim të rëndësishëm. Çfarë vendimi morët, kapiten? Mendova të ulesha menjëherë në ujë sepse motori i prishur mund të çante aeroplanin dhe të shkaktonte dëme serioze. Pastaj vendosa të përpiqesha që të zbrisja në San Francisco. Stacioni nëntor, ju thërret fluturimi 943. Stacioni nëntor, ju thërret fluturimi 943. Marje, stacioni nëntor, fluturimi 943. Vazhdoni. Kemi një problem me njërin prej motorëve. Mund të kemi nevojë për të ulur. Mund të na jepni dritë të vazhdueshme? Marje. Po. Me njërin motor të prishur, aeroplani mund të arrijë deri në San Francisco. Por nëse helika shkëputet, mund të çajë kabinën e aeroplanit. Ndërsa kapiteni mendohet ç'të bëj, motori numër 4 shuhet. Stacioni nëntor marrje, fluturimi 943. Motori numër 4 u fik. Mund të kemi nevojë që të ulemi. Mund të na ndihmoni? U ktheva nga anija. I thash kapitenit se po ktheheshim. Kishim një problem serioz dhe do të na duhej ndihma e tij për të ulur. Kishte kaluar mesnata. Rojet bregdetare ndezën dritat. Kapiteni Aug vendosi të fluturonte rreth e rrotullanijes deri në mëngjes. Pyeta inxhinieri nëse kishte mundësi që tubi i gazit ishte ende në motor dhe ai më tha se tashmë duhet ishte shkëputur. Vendosa të bëja xhiro rreth rrotullanijes edhe të prisja agimin. Doja avantazhin e dritës së diellit, si dhe doja të harxhoja karburantin që aeroplanit i ishte më i lehtë. U thash njerëzve: Njerëz, unë jam kapiteni i avionit. Tani e dim që nuk e shmangim dot me ulje në det pranë kësaj anije të rojës bregdetare. Anija është krejtësisht e pajisur për të na ndihmuar në rast urgjence, dhe në avion kemi platforma për në ujë, si dhe gjithë pajisjet e tjera për zbritje të sigurt në det. Mendojmë se mund të qëndrojmë në ajër deri në mëngjes, dhe do të ulemi në mëngjes pranë anijes. Ndërkohë, ju lutem ndiqni udhëzimet që u jep personeli. Për 5 orë aeroplani fluturoi mbi anije. 2 motorët e tjerë funksiononin ende. Gjatë xhirove ndërsa prisja mëngjesin, shkova personalisht te pasagjerët, ashtu si dhe ndihmësi im dhe folëm kok më kok me ta, për t'i thënë se çdo të bënim. U tham që ishim të përgatitur për këtë situatë. Nuk pati panik apo tentativa paniku nga askush. Roja bregdetare shtroi një rrip shkume mbi sipërfaqen e detit për të ndihmuar aeroplanin të orientohej. Megjithse ishim të zënë, pata kohë të sjell ndërmend çdo informacion që kisha për të na ndihmuar gjatë zbritjes në det. E dija se bishti i aeroplanit do të këputej dhe do të merrte me vete 3 radhë pasagjerësh. Kjo më shtyu që të heq pasagjerët nga ajo pjesë e aeroplanit.
And this is what prompted me to remove the passengers from that part of the airplane. Kapiteni u përpoq të llogariste peshën e aeroplanit, këndin e zbritjes dhe detin, për ta sjellë aeroplanin sa më pranë anijes. Në anije, ekipi i shpëtimit u bë gati për të vepruar. Stacioni oqeanik nëntor, fluturimi 943. Anija juaj duket shumë e bukur. Po bëjmë një provë dhe pastaj po ulemi. Do t'ju njoftojmë se kur. Jemi 1 minutë larg uljes. 1 minutë larg. Do të shihni njerëzit që dalin nga dyert kryesor, njerëzit që dalin nga kabina. Fëmijët do të dalin të parët. Marrje. Nuk u krijua panik. Pasagjerët ndoqën udhëzimet një për një. Kapiteni e uli aeroplanin sipas planit. Me gjithë vështirësitë, nuk pati viktima. Kapiten, vështirësitë tuaja ishin të mëdha. Çfarë mendoni se ndihmoi në suksesin tuaj? Ndihmoi prania e një stafi shumë të mirë në aeroplan dhe aftësitë e mrekullueshme të marinarëve që ekzekutuan një operacion të tillë. Pati ndonjë moment kur menduat se do ta humbnit aeroplanin? Jo, e dija se çfarë do të ndodhte. E dija që do të uleshim në det. Pasagjerët ishin një grup i shkëlqyer dhe nuk kishin frikë. Patëm pak probleme në lidhje me pasagjerët që dyshonin se si do të mbronin të vegjëlit gjatë zbritjes. Bëm një manovrim të veçantë. I vendosëm pasagjerët në ndejset e përparme, pas kokës, dhe vendosëm jashtë para tyre që fëmijët të mos vriteshin. Të gjithë dolën nga aeroplani brenda 4 minutash. E jashtëzakonshme. Për mua ky ishte një veprim i shkëlqyer. Po. Nuk pati viktima, apo jo? Jo, një zonjë u lag. Ajo u përpoj të kërcente nga njëra varg në tjetrën dhe ra në oqean. Bordi civili i aeronautikës e vlerësoi kapitenin dhe stafin. Ata deklaruan: kontrolli efikas dhe i qetë i situatës shmangu një katastrofë të madhe ajrore. Marrje, e gjithë pjesa e pasme e digës po lundron. Rezervuari tani po rrjedh i lirë. Pas pak, historia e një lagjeje të tërë që u përmbyt nga shpërthimi një dige në mes të Los Angeles. Për 10.000 vjet, kastorët kanë ndryshuar natyrën duke ngritur diga për mbijetesë. Njeriu i ka vëzhguar aftësitë e jashtëzakonshme inxhinierike të kastorëve dhe i ka kopjuar për të ndërtuar disa struktura vërtet të jashtëzakonshme. Diga e kodrave Baldwin, e braktisur dhe mbuluar nga bari, është një kujtesë e fortë e katastrofës dhe gabimeve njerëzore. 1963, kodra Baldwin, një komunitet në Los Angeles. Aty banojnë 23.000 njerëz dhe aty pranë gjendet edhe një digë me dhe, e cila mban 1.5 miliard litra ujë. Ora 11:35 paradite, data 14 nëntor. Në digë është zbuluar një rrjedhje, niveli e rezervuarit duhet të ulej. Pa e ditur rrezikun që i kërcënonte, banorët janë të preokupuar me përgatitjet e Krishtlindjeve vetëm 11 ditë larg. Rrjedhja e rezervuarit nuk shkakton shumë shqetësime. Në orën 1:01 gjendet plasaritja në digë. Sipas inxhinierëve, diga do të mbajë edhe 2 orë. Urdhërohet evakuimi i menjëhershëm i banorëve të kodrave Baldwin. Banorët e zonës së Baldwinit, diga mund të shpërthejë. I paralajmërojmë të largoheni menjëherë nga shtëpitë. Ka mundësi që diga të shpërthejë.
Nëse mami dhe babi nuk janë në shtëpi, flisni me fqinjin për t'u larguar ose flisni me policin ose zerfiksin e parë që gjeni. Më pas u zbulua një qarje e brendshme. Ky është përgjejsi ujrave pa dohërti. Vumrej një qarje të vogël në tubacionin e ujit. Aty urdhëruam të vendoseshim thas me rër. Po uleshi militar për të mbyllur të qarën nën tub. Një orë e gjysmë më vonë, ndodhi e gjithë qarja. I think it was maybe an hour later, hour and a half later, that the complete fracture occurred. Ora 3:38 minuta. Diga u qa dhe 1.5 miliard litra ujë shpërthye në kodrat Baldwin. Gjithë ana veriore u shkatrua. Mari, e gjithë pjesa e pasme e digës u shkatrua. Rezervuari po rrjedh i lirë dhe nuk dihet se ku do të përfundojë. Mendoj se të gjithë duhet të lajmërohen. Shtëpit buzëkodrës u goditën të parat nga ujë. Bruce Stormy, banor I lagjes, kujton. Shkova te shtëpia e një shoku sa po mblodhëm familjen. Kur shkuam atje ndezëm televizorin për të parë çfarë po ndodhte dhe pas pak pam liçenin me një shtëpi në anën tjetër. Pasi e pam, kuptuam se ishte shtëpia jonë. Shtëpia pas pak u ngrit si arka e Noes dhe u zhduk me shpejtësi bashkë me rrymë. Masa e ujit me thellësi 3 metra lëviste në përkodra me 40 km/h. Ajo kërkoi të birin pa I ditur që ai kishte shpëtuar. Alisa Antilli ishte blokuar në shtëpinë e saj. Qëndrova në derë dhe pa shuin që rrithte jashtë. Telefoni binte dhe njerëzit më thonin, dil nga shtëpia, eja në shtëpinë tonë, do t'jeshe sigurt. Qëndrova aty dhe pash gjithë ujin e pistë të mbushur me rër që futej në ndyer. Ku po qëndronit në shtëpi? Isha në dhomën e ndenjas. Në katin e parë? Po. Si shpëtove? Atë verë kisha bërë një kurs noti dhe aty kishim mësuar se si të shpëtonin njerëz të tjerë nëse mbyteshin. Një teknik ishte të hidhnim një jastëk. Nga kjo përvojë u kujtova dhe kapa një nga jastëkët e divanit. Pasi e mora, u I vazhdonte të ngrihej dhe një nga gjërat e fundit që mbaj mend ishte se pash frigoriferin të kalonte në përderën e kuzhinës, në përdhomën e ngrënjes, e të dilte nga dritarja, si të ishte një kuti shkrepseje. O Zot! Vazhdoja të qëndroja pranë divanit. Unë jam tipi pavarur dhe ndërsa mbaja jastëkun dhe ujë më kishte rrethuar mendova. Zot, nuk jam ende gati për të vdekur. Nuk jam ende gati. Gjëja e fundit që mbaj mend ishte se ndodhesha në shtëpi me jastëk në dorë dhe ujë më kishte rrethuar. Koka më rrotullohej dhe godiste tavanin.
A I humbe ndjenjat kur godite tavanin? Po, kur u zgjova, isha rreth 2 rrugica larg shtëpisë, kisha shkuar deri në fund të rrugës dhe aty kisha marrë një kthes. Pastaj 3 rrugë më poshtë, kisha ngecur në një pemë. Aty e kuptova që isha e sigurt, isha gjallë. My name is Bud Nelson. I was a fire department pilot at the time that the Baldwin. Unë quhem Bud Nelson. Isha pilot i zjarfikseve në kohën kur shpërtheu diga. Po kalonim aty për të shpëtuar njerëz ku të mundnim. Kur I ngrinim njerëzit dhe I fusim në helikopter, pjesa më e madhe ishin gjysmë të ngrirë nga ujë I ftohtë. Por edhe në tragjedi të tilla ka situata komike. Një njeri ndodhej në majtë të shtëpisë dhe gjithë shtëpia ishte rrethuar nga 2 metra ujë. Ajo po tundej. The whole apartment house was surrounded by probably 6 or 7 feet of water rushing by. The whole apartment house was shaking and shuddering. Here's this fella sitting up on the crown of the roof. Ky njeri ndodhej në majtë të çatisë, ishte ulur në një karrige dhe po pinte me gotë të madhe. Ishte ulur aty dhe ndiqte ngjarjet I pashqetësuar. Nuk e kuptonte që ishte në rrezik. Ishte në rrezik të madh. Didn't realize how much danger he was in. Në kohën që uji u tërhoq kishin vdekur 5 njerëz. Një makinë përfundoi në një grop ndërtimi. Vetëm 1 nga 2 njerëzit brenda saj shpëtuan. Mijëra njerëz mbetën të pastre. 96 apartamente dhe 300 shtëpi u zhdukën. Ekspertët thanë se shkaku I katastrofës ishte fakti se diga ishte ndërtuar pranë një fushe naftëmbajtëse. 650 puse nafte dhe gazi e kishin lëkundur tokën dhe dobësuar digën. Vetëm të mbijetuarit mund ta vlerësojnë si duhet humbjen. Hal Koski. A kishte humbje? U zhduk çdo gjë. Nuk mbeti më asgjë. S'kemi as fotot e fëmijëve dhe as ato të dasmës. Kemi vetëm fotot që kanë prindrit tanë. Këto humbje patëm ne. Por mësuam se çdo gjë tjetër zëvendësohet. Pak gjëra ka në jetë që nuk zëvendësohen. Në momente si ky që kaluam ne, vlerësojmë miqësinë dhe e kuptojmë se ajo është shumë e rëndësishme. Mendoj se ndryshuam disa prej vlerave tona në një mënyrë shumë specifike. Mendoj se nuk u shqetësuam shumë për gjërat që më parë kishin rëndësi për ne. Pam se vlerësonin përvojën tonë njerëzore më shumë se sendet. Dhe kjo gjë nuk ka ndryshuar që nga përmbytja e cila me tronditjen që na dha, na solli ndërmend këto vlera. Ky dokumentar nderon rezistencën dhe forcën e shpirtit njerëzor. Kemi parë se si njerëz të zakonshëm, të goditur në befasi nga situata vdekjeprurse, mund të përgjigjen me një kurajë dhe rezistencë të jashtëzakonshme. Nëpërmjet shembujve të tyre mund të vlerësojmë më mirë se çfarë është më e çmuar në jetë, pa I vuajtur vetë katastrofat. Ka mësime për të mësuar dhe paralajmërime që duhen dëgjuar nga të mbijetuarit e katastrofave. Njeriu nuk mund të jetojë duke menduar se katastrofa do ta godasë në çdo moment. Por duke ditur se diçka e tillë mund të ndodhë, se nuk ka asnjë vend të sigurt, njeriu mund të jetë më I përgatitur, edhe nëse katastrofa godet.